Atëre, ku është zhvendosur protesta? Duket sikur njerëzit janë ndarë në disa grupe më të vogla. Në fakt, po, protesta nuk është duke qëndruar në një zënë të mund avenim. Shumë pas u blokua rruga e Durrësit, protestusit u përpoqën që të sulmonin bandën e Shqipërisë duke hedhur disa shashka dhe gjithka që ka gjenin për para, po janë tërhequr nga aty. Një grup tjetër protestusi tani po bën tjetër për të sulmuar në sa sedin e Partisë Socialiste, por edhe këtu janë duke u tërhequr, edhe nuk vjet lokacioni i tyre, por siç e thash edhe më herët, ato janë duke shkatruar gjithçka që janë duke gjetur përpara dhe duke bërë pyetje nga më të ndryshmet. Ja nisur për të kryeministria, është një grup relativisht i madh, por ajo që vjet rejën se nuk po sulmoj makinat private të cilat përkalojnë rrugës, pra nuk ka një rezistent nga i makinave private, por gjdo institucion publik ato e kam pasur shqimit që ta sulmojnë. E shojmë tani edhe marshimin e protestuesve në këtë pjesë rrugë që si që duket po i drejtojnë Selisë, kryeministrisë aty ku ka pasur dje protesta dhe përplasje midis protestuesve dhe policisë. Por qëllim këto qastet, goditje si institucioneve me gur shkatrimit të zbukurimeve që janë vendosur nga bashkia në rastin e festave të fundvitit. Më herët kemi dëgjuar fjalën e kryeministrit Rama, i cili pasi tha se ka qenë për mbushëllim në banesën e të ndjerit, tha se babai i Klodianit të ndjer nuk dëshiron që asnjë lule të preket në Tiranë në emër të birit, duke bërë thirrje që të mos ketë akte dhune. Edhe Besar Baraktaraj është duke shoqëruar një tjetër grup protestuesish. Besar, më dëgjon? Lefton, të dëgjoj, ndodhemi këtu pranë Ministrisë së Financave, ku një grup qytetarës të cilët kanë marshuar nga sheshi Skënderbej më pas në drejtim të Bankës së Shqipërisë, që janë ndaluar dhe tek Partia Socialiste dhe Godina Partisë Socialiste, tashmë kanë hyrë brenda këtij institucioni, si shikohet edhe nga pamjet. Kanë thyer derën kryesore, janë futur brenda ambienteve. Duket se është hedhur gaz në fjellë, është një prej mjediseve për të larguar protestuesit, që të paktën nga sa mund të shohë prej këtu duken tepër të rinj. Sigurisht, Lefton, fen të theksoj që janë djemë të rinjë të cilet kanë kryer dhe këto akte të dhunshme, le të themi, duke thyer derën kryesore të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, duke qenë se nga brenda ka patur një, le të themi, gaz, nuk bëhet e ditur për gaz lot sjellës, por ndoshta mund të jenë dhe granata tymose për të larguar protestuesit, ndërkohë tashmë janë zhvendosur.